U zhvillua në Tiranë një takim prezantues ndërmjet drejtuesve, studentëve, alumnëve dhe pedagogëve të Tirana Business University. Me drejtuesit e grupit Balfin, ku i pranishëm ishte dhe themeluesi dhe presidenti këtij grupi, Samir Mane. Mane shprehu kënaqësinë e tij që 85% e studentëve të universitetit punsohen gjatë apo pas studimeve të tyre në shoqëritë e grupit Balfin dhe jo vetëm, si një dëshmi e urës së fortë lidhëse të botës akademike me atë të biznesit. Jam i sigur që me drejtimin e ri, universiteti do vazhdoj të rritë akoma më tepër. Ajo që ne kemi arritur, ose që ju të gjithë kemi arritur, është punësimi. Po në faktu nuk të da shohë vetëm në këtë aspekt. Pa dushim punësimi është një gjë e rëndësishme. Dhe me shifra që pa 80% e studentëve kanë mundur që gjatë diplomit ose pas diplomit të keni vend pune, mund të jetë nga shifrat rekord në Europë. Jo kaq shumë njerëz me njerëz sa mbarojnë universitetin punësohen. Artan Hoxha, aksioner dhe ish drejtuesi universitetit, e përshëndeti rolin që Balfin Group ka patur që prej vitit 2014 në këtë universitet, me investimet e tij dhe mundësitë shumta për praktika profesionale dhe mundësi punësimi që i kanë dhënë studentëve. Helbi të bohës në fakt në këto vite është që ne kemi dashur dhe kemi arritur që të jemi një shkollë ku qendra e gravitetit është studenti. Drejtuesi i ri Universitetit Altin Shollaj vuri theksin tek risitë dhe benefitet që do të ofrojë Tirana Business University, tashmë që do të drejtohet nga grupi Balfin. Në drejtimet e tjera, shumë pikë shumë e rëndësishme për grupin Balfin është dhe ndërkombëtarizimi. Ne nuk duam të ngelemi, duam që universitetin të kalojmë në universitet elit në Shqipëri, të fokusohemi në fushën e biznesit dhe teknologjisë. Risia këtij viti është hapja e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit, ku ne dalim këtë vit me tre programe bachelor dhe dy programe master. Kjo do të jap një hovë shumë cilësor të BU-s dhe do ta bëjë atë shumë kompetitiv në të gjithë tregun e arsimit të lartë. Grupi Balfin ka marrë këtë vit paketën kontrolluese të Tirana Business University dhe pritet që për studentët apo gjimnazistët që do të regjistrojnë këtë vit dhe në vijim në fakultetet e këtij universiteti, në degësi menaxhim biznesi, drejtësi apo teknologji informacionit, mundësitë për karriera profesionale dhe punësim do të shtohen.